Por për duhet të përbërishën, ose përbërishën më sakë, sepse të flasim në terma politikë. Është më mirë vjedhja e logos nga Rama në përmjet Aliberit, që kërcet shumë, dhe njëzit e realisht të kuptonë se që prapëndohë, apo është dhënja edhe e logos dhe bashkimi këtyre deputetve që ju gjithë po e thoni po kërkojnë pazar me Partinë Demokratike. Ja ullë moralin e vitës ti, apo nuk ja ullë? Unë mendoj që Berisha ka në favor me që më drejtove mua, me sy, mendoj që sa më shumë sistemi, regjimi, që e nësit doni juve, duke përfshirë dhe këta deputet të skizmës, që thotë Culli, sa më shumë regjimi, sistemi, ky sistem, që ka kapur drejtësinë, ka kapur gjithçka, të mundohet të nxjerrë jashtë Berishën, pra të mos e lëjë me mjete antiligjore për të luajtur në fush, ai është duke luajtur me rregulla Berisha fatikisht, për isë vërtetës, nuk u bën asnjë hile, asnjë kshu. Për mua, në fund, kur vjet ditë e zgjedhjeve, Berisha e ka në favor, Berisha do të fitojë më shumë vota. Pra sa më shumë të luftojë sistemi, aq më shumë fiton Berisha.